Çdo imigrant i rritur paguan rreth $10,000 për të hipur në varkë dhe gjysmën e shumës për çdo fëmijë. Punojnë dhe ndihmës i quajnë si udhëtimet klasit të parë. Por në kushtet ku rreth 100 imigrant bëhen të gjithë bashkë nën kuvert për t'u shmangur patrullave ajrore apo rojes bregdetare, situata aty është e kundërta e luksit. Bashkëshortët afgan Ahmit dhe Zakia vendosën të largohen nga Kabuli pasi talebanët morën pushtetin në gusht. Në atë kohë Ahmidi, 28 vjeç, punonte si revizor, ndërsa Zakia, 24 vjeç, studionte në Universitet për Ekonomik. Ata u larguan nga Afganistani së bashku me motrën e Ahmidit Toban, me profesion avokate, bashkëshortin e saj doktor, si dhe tre fëmijët e tyre të vegjël. Pas një odiseje disa mujore, ata mbritën në Kalabri më 10 nëntor, të dehidratuar, të uritur dhe të lagur, por të lehtësuar që ndodheshin në Europë. Në një qendër të improvisuar, jo larg bregut, Ahmidi dhe Toba përshkruajnë udhëtimin e tyre. Ishim 105 veta, përfshirë gra, disa 7 zëna dhe fëmijë. Pra, ishim 10 herë më shumë se sa kapaciteti i varkës me cilën lundruam. Our life wasn't safe in Kabul. Jeta jo nuk ishte e sigurt në Kabul me ardhjën e talebanëve. Unë isha avokate. Ishte një udhëtim i vështirë. Shkuam në Iran dhe më pas në Turqi dhe Itali. 3 muaj duke udhëtuar. Gjatë viteve të fundit, ndërsa qindra mijë migrant nga Afrika e Veriut kanë lundruar përgjatë Mesdheut për të arritur në Europë, pak vëmendje është kushtuar rrugës kalabreze që nis nga Turqia. Imigrantët që marrin këtë rrugë priren të jenë më të arsimuar, të paguajnë më shumë para, të udhtojnë si familje dhe të mbrinë me varka me vela që shpesh praktikohen pranë bregut. Vendasit i quajnë ato anije fantazm, pasi shpesh lundrojnë pa u pikasur nga autoritetet. Vittorio Zito është kryebashkiaku i Rokela Jonika, një qytet i vogël në bregdetin kalabrez që ka qenë qendra e të ardhurve. Questo tipo di rotta che utilizza queste barche vela. Përdorimi i varkave me vela për të përshkruar këtë korridor ujor bëhet pasi ato janë të vështira për t'u kapur nga autoritetet, edhe nëse ata i vëzhgojnë nga sipër me avion. Ata shohin varka me vela, gjysmë më të reja, ndonjëherë edhe më të reja, jo diçka që ngjall dyshime. Shet dy marinar zakonisht me komësi ukrainase. Autoritetet thonë se gjatë vitit kaluar ka patur një rritje të ndjeshme të numrit të imigrantëve që kanë përdorur këtë korridor për të hyrë në Europë. Sipas agjencisë Organizatës Kombeve të Bashkuara për Refugjatët, rreth 10,000 imigrantë e refugjatë kanë mbritur në Kalabri që nga mesi i nëntorit, thuajse 4 herë më shumë se në njëjtën periudhë vitit kaluar. Situata ka nxitur autoritetet të përforcojnë hetimet për të gjetur lidhjet e mundshme mes klaneve mafioze italiane dhe grupeve kriminale nga vendet të tjera. Policia italiane ka arrestuar disa kontrabandistë ukrainës të cilët janë dënuar për nxitjet e imigracionit paligjshëm, por ata thjesht janë një pjesë e vogël e zinxhirit të një operacioni të madh kriminal. Sa i përket Hamidit dhe familjes së tij, odiseja e tyre nuk ka përfunduar ende. Pas 2 javësh në karantinë, ata do të nisin procedurat për të kërkuar azil në Itali, ose të udhtojnë drejt veriut me shpresën për të arritur tek të afërmit e tyre në Suedi.